Trajneri i Skënderbeut Ernest Gjoka e sheh të pabesueshme humbjen përballë Partizanit pasi mendon se ekipi i ka humbur një mundësi të qartë për të marrë 3 pikët. Futbolli i tillë është kur ti nuk mundson të shënosh rastet që ke, të kthehet menjëherë në bumerang si na u kthye. Kishim mundësi të çonim ndeshjen në 2-0 dhe më shumë. Mendoj se skuadra u mundua ta bënte gjithçka mirë, por nuk e bëri atë që është kryesorja, të ruante avantazhin dhe të bënte golin e dytë. Mendoj se nuk kishte surprizë Partizani. Mendoj se nuk kemi për të pasur më kur një mbrojtje si e Partizanit, me më shumë raste që kemi dalë mbi 5-6 herë vetëm me portierin. Mendoj se roi i ndeshjes ishte portieri i Partizanit dhe gabimet e sulmuesve tanë. Për këtë ndjej keqardhje që me një mbrojtje të tillë të kesh aq shumë raste dhe të mos fitosh e për më tepër të humbasësh ndeshjen. Kjo është diçka jo e mirë. Gjithsesi, në luftën do ta vazhdojmë. Kjo është fatkeqësi e madhe, por futbolli ka një lloj që të pathënë, po të si të pashkruar, që ti kur humb shumë raste, patjetër që mund penalizohesh. Në kjo ndodhi sot. Gjua e futbollit është me tërmend shumë vrasëtare ndonjëherë, që ne duhet ta kuptojmë nxjerrim mësime. Si ndeshje e tillë sot, me kaq shumë raste, me një mbrojtje të tillë siç kishim ne kundërshtarin sot, kundërshtarin fitonin ndeshjen, është për keqardhje. Ne do vazhdojmë luftën, unë besoj ke skuadrën që kemi, besoj ke djem që duam patjetër të bëjmë gjithçka. Edhe sigurisht që uroj që radhën tjetër të kemi më shumë fat dhe të jemi më të saktë para punës. 2 ndeshjet e radhës Skënderbeu i luan transfert me Vllaznin dhe Teutën.